Mirënjohuri Rick Grenell largohet nga posti I presidentit Kennedy Center. Richard Grenell, aleati I presidentit amerikan Donald Trump, do të largohet tashmë edhe nga posti që I kishte dhënë si president I John Kennedy for Performing Arts pas një periudhe të trazuar që shkaktoi reagime të forta në komunitetin artistik. Ai u bë I njohur si ish I dërguar I Trump për Kosovën, por kohët e fundit pozicioni I tij në rangjet e Partisë Republikane ka rënë. Njoftimi u bë vetë nga Trumpi në rrjetet sociale të premten pasi lajmi u raportuara fillimisht nga Axios. Presidenti tha se Grenell do të zëvendësohet nga Matt Floka I cili aktualisht drejton operacionet e mirëmbajtjes dhe infrastrukturës së qendrës. Vendimi pritet formalizohet në një mbledhje të bordit planifikuar të hënën në shtëpinë e Bardh. Largimi I Grenellit vjen në një moment kur Kennedy Center po përgatitet të mbyllet këtë verë për një rinovim të madh 2 vjeçar. Trump e falenderoi Grenell për punën e tij gjatë periudhës tranzicionit, duke deklaruar se ai ka bërë një punë të shkëlqyer në koordinimin e elementeve të ndryshme të qendrës. Presidenti shtoi se pas përfundimit të rinovimit, Trump Kennedy Center do të jetë objekti më I mirë I këtij lloji në botë. Grenell kishte një rol kyç në përpjekjen e Trump për të ndryshuar rrënjësisht drejtimin e Kennedy Center. Pas rikthimit të tij në pushtet, ndër masat më të diskutueshme ishte largimi I drejtuesve të mëparshëm dhe emërimi I një bordi të ri të besuarish, të cilët votuan për ta riemërtuar institucionin si Trump Kennedy Center, një hap që sipas studiuesve dhe ligjvënësve kërkoi miratimin e Kongresit. Më vonë, emri Trump u shtua edhe fizikisht në fasadën e ndërtesës.